Fshatra rajonale e futbollit Lezhë, gjatë vitit që lan pas, është përpjekur për të përmbushur të gjitha objektivat që kishin vendosur. Numri i ekipeve dhe futbollistëve ka ardhur gjithmonë në rritje, me rreth 55 deri në 80%. Këtë e tregon mirë dhe dinamika e tyre gjithmonë në rritjen, ku sot kemi në qarkun tonë 70 ekipe amatore dhe rreth 1334 lojtarë. Organizimi i kampionateve për të gjitha moshat ka rritur interesin për futbollin në përballje me ekipet jo vetëm të lojtarëve, por edhe të prindve. Shoqata jon ka organizuar ndeshje për të gjithë grup moshat në nivel rajonal, nga U9 deri në U15, pa harruar këtu projektin Playmaker, stërvitjet e vazhdueshme dhe turnet e përfaqësuesve rajonale. Si dhe një vëmendje të veçantë do t'i kushtohet përmirësimit të kushteve infrastrukturës si një element i rëndësishëm, do t'i kërkojmë dhe pushtetit vendor vëmendjen e madhe për futbollin amator, për gjetjen e terreneve të përshtatshme, ndërtimin e fushave ose të një kompleksi rajonal që t'i vendosim në shërbim të shoqatës tonë. Gjithkush ka të drejtën të luajë futboll dhe ne si FSHF mbështesim çdo që do të bëhet pjesë e këtij sporti. Duhet t'ju kujtoj që masivizimi është sfidë që kërkon kontributin e gjithë secilit për nesh. Çdo vështirësi duhet shfrytzuar si mundësi për të krijuar mundësi të reja, duke përfshirë bashkëpunimin për projekte të rëndësishme, sigurimin e sponsorëve dhe krijimin e hapësirave të tjera për të maksimizuar përdorimin e këtyre burimeve në shërbim të futbollit.